Përshëndetje, mirëmbrëma të gjithëve, ata që e shohin këtë CD, ju urojmë vitin 2024. Pra sonë të ndodhëm të basi jonë, të sylë Litaj, në kurnak këtina, e në orë me festu vitin e ri, në kaftu, basa sylë, me kretë shokë, e vlazën, e dashamir, e shola viti 2024 ju nëzën shnosh e mirë. E në të ratë mirë, basa sylë e ki fjallë në dhe pak. Falemderit shumë për juve, mirë si në ardhë, familjen Litaj. Stop! Jump!